Beogradi nuk do të heqë dorë nga strukturat paralele serbe në veri të Kosovës. Ministri për Kosovën në qeverinë serbe Goran Bogdanović i hodhi poshtë dhe i cilsoi të papranueshme kërkesat për shpërbërjen e këtyre strukturave, ku thirrja e fundit erdhi nga kancelaria gjermane Merkel gjatë vizitës në Serbi. Institucionet e Serbisë janë të domosdoshme për komunitetin serb në Kosovë dhe ne as nuk do të heqim dorë nga këto institucione, as nuk do t'i mbyllim ato, pasi kjo do të thoshte heqje dorë nga dëshira jonë për ta mbajtur Kosovën në Serbi, deklaroi Bogdanović. Në këtë pikë nuk mund të flasim nëse Serbia do të vazhdojë me të njëjtin vendim, edhe pse këmbgulja tek institucionet paralele bllokon rrugën europiane të vendit. Ne jemi të përkushtuar të përmbushim kriteret e BE-s, por kjo çështje shqetëson shtetin, kushtetutën dhe ligjet tona, tha ai. Institucionet serbe s'mund të quhen paralele, pasi ato janë krijuar me zgjedhje demokratike dhe vullnetin e popullit. Paralele duhet të quhen institucionet e palishme të Prishtinës, tha Bogdanović. Kancelaria gjermane Angela Merkel gjatë vizitës në Beograd i kërkoi presidentit Tadić që Serbia të përmirësonte marrëdhëniet me Kosovën dhe t'i shpërbëjë strukturat paralele në pjesën veriore, nëse dëshiron të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian gjatë këtij viti.